vjeqar në quiz deri tash jeni në top 3-she të historisë oksigenit për kandidat kvizit. Nuk për ju lasdrojmë, ju thonë, nishat. Në top 3-she po. E ju lumë se jeni pjesë e jona, jurinia, jeni ardhmëria e jetës juj. IT, vish ku t'ishe, njoni shkon në Angli, qëtëri shkon në Fransë, në Harrojt. Mendime në qeverit, normal. E në qeverit shumë. A bje shi, a bje borë. A është dili bët tranu, me stanin, në Altrejt e ki kretë njësaj, sepse izolim, ndërtim high-tech. Faleminderit Altrejt. Jupi, kanë kartelet fantastike, jupi. Pore t'ishti këtu, pagun me këto, si zotni. Union Net, Western Union. Faleminderit shumë. O, shka do që ju prishet. Kondut mi thirë, mjeshtër në breste mjeshtër për këto pun. Kompania mjeshtëri e specializuar për të riparuar gjithdo gjë që ju prishet në zyrë në shtëpi kudo. Mjeshtëri, sepse ajo është për këto pun, 044-75-75-75. Ku është ekstra lirë dhe ekstra mirë dhe me të kënoj shpirtin? Interex. Dhe mastuhit, ka dole për burë, ka dole për gjemil. Burger King, nisë ma i kamion për prezent të gjemilin shpi. Falëndirë shumë Burger King, American brand. E, ma i Amerikë. Ki dit me zgjedhë shqiptarët që dojnë fart naturalisht. Popli. Anglia. Pa. Jo këmë thonë, si të folë britishi, amerikani. Shë të më thonë, UK, United Kingdom. Rain, shë të më thonë? Rain. Shi. Ka për një që t'ishtë do fjallë? Ukraine. Asë bëllim jemi kja. Ka të një ambasatës anglezi, ka të zëjve, si këmë shumë. Pra të kështë të atjo shkruat Ukraine. A në këshën që të më thonë Raine, nga frangishtja, që i bjen Queen. UK Queen. Më falë nja. Pra që dojmë i do këta UK, a përdi mu i mi bo United, që përfshinë Amerikën, Anglinë dhe kë Kosova. Shkruat një qëto qëtë një kësi status. Bëse që s'kam nevoj me folë sonë të mojtë bera. Asociacioni Bore Anis, Elbi Oni. Oni. Hajde, Oni. A, ne, flokti kom keqa? Fëndire shumë së rëndë. A, dhe për mandi? Sa, a për më shekusha? Hatë nëshmi, Oni, shake, hatë më rëgjia, vazhdo një ullurë me këta, Oni. Që shto? Vazhdo. E mode, a komë dajë televizionë, a bolë mje ka thone, thybër djallet në mësëm, sa, a komë bua ministra, klub minister. Mele kuqe. Oni ishi mele kuqe. Mele kuqe si burbuqe, hajde, hajde, mëj burbuqe. Ha, ande te? Kuqe. Ku jeni ju të qëta të meshmi, që në thëjshit? Hajde, qëta është të ndroba, si kishu belet. E mësojmë avon shka me lekuqja, është një. Bim, e tjera, tjera. Vashdo? O tre. O tre? Që të si, tash? O borri. Kopshte. Bravo jo, bravo. Elbion? Bëtre. Bëtre. Frigoriferi? Tutje. Tutje. Bëkatër. Bëkatër. Bishti. Kablo. Kabla për doket si bishti këti, po, se tutët ka e mini. Njëri, bishti mini, kabla ja, jo, bravo. Njërë pak djeksta, s'ka gele dojme të filloj lojtë bukër. A katër? A katër? Tre pika, Lisa. Lisa, dini shko e Lisi? Mona. Mona. Mona Lisa, jo, lis tash, lis, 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 si trungë, si pëm. Jo, mirë ke mëndu, Mona me lekuqe, Mona në borë. Kur dola në borë, pëm vjen nona me gudë Mona. Jo, vazhdojmë?
Bënje. Bënje. Fshesa është asociacion karakteristik. Kam përjetuar lodhje duke ndërtuar. Fshesa. Kam përjetuar lodhje duke ndërtuar, por dhe pasion. Tutje. Hajde. C3. C3. Presidenciale. Që ke bëja, hajtë veç fë mësë është? Bëja. Po veç fë. Veç fë. Fë fshesa, fë frigoriferi, fë bishti. Që ka lëmë, që këtë? Ma, vërë e shumë. Me lësë popolor. C2. C1. Apo? 2. 2, më falë. Sportive. Ka që asi. Sportive. Presidenciale. Tutë. Elbion? B2. B2. Ka fazi. Në nësa është veshje. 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 Cë, po. Veshje sportive, veshje presidenciale. Jo. Me lësë. Odë. Odë. Dhomës. E oborit. Lisa. Unë për Lisa. Ti për fshisa. Fshisa oborit, fshisa dhomes, me lëkuqja përdoret, komplete nuk ata dhe përdoret si fshis. Sakt. Ju thash që o karakteristik. Kesh pak skeptik, se dhe ishte në fokus. Ani, rreti skeptik. A, ka me probun është edhe? Ja, kom qelun, vazhdo e lbion. Okej, C4. C4. Ushtara. Thuj Arben? Jo. Fushat Arbeni tha, presidenciale fushat sportive. Fushat ushtar, jo. Elbjan? Melas? Cënë. Cënje. Dera. Dera. E ka specifike në vetë kjo asociacion? Spo divish po njës në kështu mos rast, se është rëzgjit e a bës dera. Pse? Se... Fshesa në A të shkon në B1 fshesa. E në ceni dera, këtu pëtë lidhët dera. Dera ka fazit, dera frigoriferet me ta zonë bishtin me derë dhe fshesa rrinë mas derës. Sakt, vazhdo. D2, am fanë. D2, pa taj zdi gjo, s'kam lidhe me jetë, ato du t'milion. Fale Elbjan, u dërzu. D2? D2. Minatori. Cë është hapje? Hapje sportive, hapje personë, jo. Oke. Dënje. Dënje. Se e kitë rikje. Vetura. E kitra dhogin. Kitra parune. Vetura. A përbajtojnë që CEO vetura, dera veturës, veturë sportive, veturë presidenciale dhe ushtarake. Në nëva që përdi dhe një. Ta është ta që se përdoj kolon, e! Vashdo! A mu i me hopë? Me hopë, mu jo, vish me hopë përgjigje. Vetura, minatore... A përbajtojnë në bërë? Stili? Nice one, ha? A koshonë të drita? Unë e mëritoj me maja për asociacionin e artë. Qeveria Kosovës. Edhe Ylberi si futbolist mja, a pongën e artë. Drita. Ku? Dë zithja të... Drita veturës, drita minatorit, drita zizilojës, drita lekt... A nejtët, nejtët. Qëko? Edhe për përfundim të arja? Fshesa, dera, vetura, drita. Kësh ka përjetoj ngullje. Po bre? Vetura. Asociacionet, Allah, dhe shishmi qitë fillim të misioni, se pëllodhë në Allah, për të mimojnë të mandë, krejtë. Ose mi anisë si aji Gjakovari që ka po dërstë me në pifunit. Mbropa.
brapa derës, brapa fshesit, brapa veturës, brapa dritës. Shka ka brapa dritës Black Hole sa ne, shamu të pas? Drita Black Hole se krejt dritë në krejtë samët. Ja. Urna! Elbjan? Ja, kërë, një shtaj edhe një kolon, një të zashme një të letë. A tjo shtaj? Skema e zashmeja, nga kesa e leta. Shka kesa? A u gjetë? Gjerba por? E. Hajde djem? E. Elektrike. Elektrike. Bravo! Fshesa elektrike, do më thonë, që shqipjen aja, fshujti, tash. Dera elektrike ka dyrë që të zarrujma më to. Për dijet, mo. Vetura elektrike. Po, Tesla. Të lutëm. Hibride pa hibride këto. Edhe që kjo drita elektrike nuk pëm lidhet me najsan, po mira. Nështë pa po, si. Hibiri, unë gullë, ta që shpërë. Po, bravo. Asociacion 2, me lësë. B2. B2. Deti. Thelësi. Nice, jo, Elbion. B4. B4. E, hullë. Shtresa. Shtresa. Shtres, deti, shtres. Shtres deti aty që shtrihem në plazh. Po. Jo. Me lës. B3. B3. Hajde kampiona, hajde kampiona të mi. E kuqe. A ka shonë ca zivja bës me kon kripa? Kripe kuqe, kripe hull, kripe deti jë. Ani. A, apo? Ani, Elvioni. Ora. Or. Or, ora. Bëja rëra. Rërë, kuqe, rërë, hol, jo, mirë, e im, për rërë, thot, e im. Po të? E im të. Hajde. O tre. Për shëtis pak se pëtit. Në rrë. O tre. Ora. Pajtimi. Koha. Koha pajtimit. Basre edhe këtë temë nga këna mujtë mi prekë bukur mirë me aktorin tonë të dashur, pajtimi, pra më do. Halo kemi poplë i nevoj me u pajtu në rrjeti, që e besen, pse basre i besen, se rranë. Ha, tash du të mi shpik një sanë që në amon fjallën. Jo, bravo, jo, bravo. A 4. A 4, Elbioni. Gjepi. Gjep. Pajtimi. Dora. Bravo! Ora, Dora, bravo. Dora pajtimit. Dora gjep. Jo, kështot, që shkira mrak më najtë, po me vjetë najsan. Edhe, vijat e Dorës. Për fundim tërja? Zgjatja, vë shajtë. Jo. Me lësë? Cënje. Cënje. Bazë. E provoj fotin. Zgjidhja bëz bazë. Zgjidhja bëz bazë. Njëtën logikë përthu qaq... Pash mos pa mire. Qaq i lotë një bune që... Hajta! Bravo, përndryshe... Bravo. A di pse thesha... Në dyte nuk thojmë... Se si mërmene që e kumë përsëri. Ku... Ha? A bo në të mi ditë që së është ta? Bravo, me lësë. Së tre. Jo. Së tre. Po e majkora, po bravo për atmosferën. Së tre, Elbioni. Së dojnë, Michel. Etik. Kodi. Stërshoj për qëtuj, edhe pak. Hajde. Norm. Hajde, hajde. Nuk e thënë ti ato. I ki që ato tujat dhe si thënë kur shenë ato. Parim e... Bravo, parim! Ma gjëna me Aloni Lbert, prej kodit me thoni i t'gabim. Jo, bëbëb. Parim i shëndosh, parim kushtetus, parim bazë. Bëne. Ku
Kush e ka bën një? A do më fol Elbion s'do më provu. Bën një po thot Belosi. Lumi. Deti e kuqe e holl. Qershi. A gjatët? Via. Ja, ja. Instagrami. Apo të njëmon Instagrami. Estrada. Në bejo fjella. E kuqe. Tholl. Trasht, musht. Hajt, hajt, hajt nije! Po tu. Po tu, se. Nuk kik si katunari, kërshu në botë. Bus. Sma mërmene që e kuptën, ha? Bus, bus. A për dina, a një bol lera këta që i kjo. Po të. Shoma ma kanopin të ajke dertin. Oke, okay, ka një mu Elbiri. Elbir. Deni. Deni. Në, që kem? Ha? Je martratëtar, leme se tash ta një gusë njërin. Martratëtar, pëse e qelet, se në fond të ku pas me da mi thonë që qashtu është asociacioni i dytë si i pari. Pushuar në ngeni nga puna. Me alfabet, ondi, be ka fill vjel, pera, që e pera ka funi u shku në alfabet, atje vish me dalim rami pi punës. Baz buz. E shku shjerë ata. Flaka pi u del, për baz. Baz ushtarake na vyni, baz ushtarake. Nuk bëhet ushtria me buz, po me baz. Doja pylli, më sa më thonë diçka se. Pylli jo. Melos. D3. D3. Artistik. Punim. Bravo. E kje bravo. Qa që shumë më kjejnë zemra, kje femen? Gjojnë jo. Kujtove më së përdel në e stanë të apara? Jo, jo. Kemi në diska, kemi në diska. A, trapish, dronë manë që duesh bëtho se të të tajep se sëmë përmem, a? Kush i din? Bok shuj. Bok je i thërt me gjirue. Okej. Okay. A ka ide? Bok ti jo, buk i pidin. Po ma mërmenja se një vash ata. A, tri shkronja, ka thonë Buki. Bravo, tri shkronja. Që të citash, le një djemë dhe të luin. Ore. Ha? Ore. Orë të ore, parimore, po jo se tani. Bukur mirë je. Pse pi fundit, shqiptare gjatë mrapsht, hajt pi fillimit. Hajt ka fillimi. Hajde. Gjoje, gjoje një fjallë që ju bashkohet këtëne. Hajde. Për. Ha? Për. Për. Për! Për. Do më thonë, punim për, parim për, buz për, edhe dërë për. A di shko dërë për e? Mi ka paspru i shak, pitërqis, tre dërë për. Njëhoni mu thuj fil, ta dy qërë ti martova. Hajtë, më shmi di shko qa. Pa lidhe për foli burë, që shumë tha, i tha, you have a paranoid eyes, basëria që më tha. Krabë, tha. Për dërë, për buz, për punim, për parim, për kushtim, jo po për shembull e pata si opcion, e tjera e tjera. A e patë qëta dy legendarë për shikus të ndërruar, po, prave. Hajta shosha ka fitu! Treni 2 i ka Elbioni. Elbion 7 edhe kësa ka fitu, tash të këshujim. 312. Në asociacioni ki nuk 100 copat, buta, në bota i përket kënë 100, okej. Okay. 2, 3, 5 edhe treni 2. Hajde. 2, 3, 5, 3, 1, 2. 4? 4, 5, ja, 5, 5, 4, 4, 4, 7. 7. Na, du të mjë shtu, 3 euro pa shtu, me di që... 3, 1! 3 euro kini për Elbiri. Falem dhe. Me Bastrini kanë qitë 2 kajerë gjysë. 550, edhe oksigeni na shok ton të doshë që na knik nga shpirtin,
600. 500 për 2? 300. 300. Apo? Po. E, plus e, 325? 625. 500 për 25? Mushit për di që sot sa boj? 25. 25 euro, krejt. Do më hon. Ken 53 euro për jështojmë na, bojnë 600. Tashi, që tu i keni voucherat me shku, me marrë mall në 20 euro për kry, në Interex. Që bo pa ty? 20 që? Kjo nuk është 20 që, po ka vlerë 20. Fytje, nashta ki pa në e 20 që me sy. Si, ka me në qara pa pojë, ki shepi në nësë. Po më rrisë me e më pa arronja? A mi jo ja pa peta? Ti jo ja. Ve shpirtin. Ma është ta? Veç korpën e merë këtu në ide. Shte keni për prejnës kafes? O, inshallah. Qeter, shkoni në Union Net, Western Union, i kalzoni, i në konë qështu qështu në ka lafdua i Gjakovore, janë të këtë nej. Tha që li kartel ty, afro pak së përpër të abinjës. Ta qelo dhe i kartel ty. Mas të e thiri nëse, nëse mes që shko një merë një kartelat me kaj 50 euro për ty, edhe 50 e ty. Edhe, me jepi edhe që të kamerë, kësh. Që ha që dërpi edhe pak që tu. Kora, hati telefonin, 1155 kodi. Dihë të këshyre i kom dy për pijama besh. Haj, shkoj në shpinë atër mija, hecim. Haj, që shkoj me dëna, besim. A dëni marë shkën të, a këni më që heret njës. Vim për. Po për vini pak, asë ti, të një knashin për din, ma të ma bet. Ti? A je me kamion, a me shka? Me kamion. Sa në da vjen me kamion vetin, që shtoj, varbeni, po, Valbushi, ka me shku mija gji, qikës, gjemili, qilësa. Ha të përhes shkoj nga, përshini që kina mua bet privat me shok ton. Tham të ngoj me dhe. Kërri zot të në rëjtë. Elbian, love, bravo, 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 bravo. Melos, bravo. Që një rëtë. Basri në shtafi, bravo. Një rëtë për me. E, falë dhe shumë asko. Mbëllë dhe Melos, së përdoj me shku. Falem dhe gjithëve për vëmendjen dhe një ere që ato këshilat që i dham fillim për i njën, po dhe për gjithë populatën tonë, dhe i falem dhe shumë, shihemi në emision në radhës.